sia e familias. Familia o se shend ku do në përbot. Koha që kaloj me familjen tonë është shumë e rëndësishme për të jetuar një jetë të qetë dhe pa strese. Çdo familje është një sistem unik dhe i pangjashëm, ndaj se cila familje ka mënyrën e saj të të qëndruarit së bashku dhe të të shprehurit të dashurisë. Është shumë e rëndësishme që të mos bëjmë krahasime me grupet e tjera familjesh, për të cilat nuk kemi dieni mbi vështirësitë dhe mungesat që mund të kenë. Ndërsa jemi të vegjël, familja përbën themelin e nevojave tona bazë, është informacioni i parë për të njohur botën. Familja na mëson të krijojmë mendimin për veten dhe të tjerët. Gjithashtu, themelit tona emocionale varen se si janë sjellë prindrit ndaj nesh dhe çfarë mesazhesh kemi marrë ne nga sjelljet e tyre. Çdo fëmijë ka bindjen se ajo që thot prindi është e drejtë dhe e vërtetë. Ngarkesat e punës nuk ka heqin në rëndësin kohës të kaluar me familjen. Sa më shumë të qëndrojmë bashkë, aq më e qetë në harmoni dhe ekuilibruar do jetë bërthama jo familjare. Familja është dhe do jetë shkëmbimi i gjithanshëm i jetës, i dashurisë begative, me dashuri dhe për dashuri, ku prindrit kanë rolin prindëror dhe fëmijët duhet të dhurojnë sa më shumë dashuri në familje.